Shërbimet e Komisariatit të Policisë Krui në bashkëpunim me strukturat operacionale të drejtorisë vendore kanë organizuar dhe kanë finalizuar operacionin policor anti-cannabis të koduar Pëllumbi. Si rezultati këti operacioni në fshatin Qerek të Krujës, në banesën e shtetasit me inicialet, SH mësohu se u zbuluan dy ambiente që funksiononin me lidhje të palishme të energjisë elektrike dhe ishin përshtatur me lampa dhe pajisje të tjera për kultivimin e bimve narkotike në ambiente të mbyllura. Gjatë kontroleve në këto ambiente, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 268 bimë të dyshuara narkotike cannabis sativa, 51 lampa, 1 aspirator, 2 ventilator, 51 rritës të energjisë elektrike, tha policia në një njoftim të shpërndarë për mediat. Si rezultati veprimeve operacionale në kuadër të këtij operacioni, u vunë në pranga shtetasit me inicialet SH 39 vjeç, pronari banesës, dhe shtetasi me inicialet FH 32 vjeç, vëllai të dy panues në Qerek të Krujës. Shtetasi FH mësohet se ka kryer lidhjen e palishme të energjisë elektrike që shërbente për kultivimin e bimve narkotike. Materialet i kaluan prokurorisë për hetime të mëtejshme.